Ha? Hajde të strujen. Që? E, more që të rëmë pa mu s'ki, s'ki jetë, s'ki. E, të lumë në durë të në mlare, po fort e ki qitë. Fort, ha? Faleminderit. Qa, qa s'po dishë ti? Krejt i di. Veç thujem se krejt i kry. Pashara, po. Unë që të rymi as telat e, drita mi dhez nuk di mi kap me bu. Lypti ne S'di. fshije belën. Po, në mlare shpit, e ma, unë e fshi. Masi ti kryve atë punë, unë e fshi. Ej, ma kne janë e shko, se s'është mirë që ty. Po, mirë. Hm? Knina ki qoshin këtu ka une. Qëtu ne, e që aty. E që aty, bravo. Kështu, e dur të lumshin, a? Po, da me pastru, unë që thojnë këta gjerman, Nummer eins me pastru. Po me lidh fashteli me shifa sharafin e i kod, gjithëri sens s'po kom lidhje. Zë ma keq. Kështu, kur të gruja fort. Kishëm po thot burri fort, po fali fort, jo në kap fshit që të rëm. E s'po foli ma në mlare.